Edirama e krahasoi Shqipërinë si kalaja e Rozafes që prishet natën dhe ndërtohet ditën. Nga ndursin ku mbylli fushatën në këtë qark, kryeministri kërkoi votën e shqiptarëve në 25 qershor. Të dielën, duhet që shqiptarët ta ndajnë mendin. Ose do të vazhdojnë me punë për të ndërtuar shtëpinë e shtetit tonë. Ose do të kthehemi mbrapa dhe do të përjetojmë një tjetër prishje themelesh. Boll është bërë Shqipëria si kanaja e Rozafës. Ndërto ditën e prish natën. Të dielën, ne do të vendosim që nuk ka më natë për Shqipërinë. Rama shigjetoi dhe punësimet e bëra nga LSI në portin e Durrësit. Nga porti i Durrësit janë larguar specialistë me përvojë. Janë larguar njerëz të durr për ta mbushur portin me njerëz që nuk kanë fare lidhje me portin. Atyre njerëzve, unë ju them shumë thjesht, s'ka problem. Ju është dashur një punë. Dhe mënyra se si jepet një shans për gjithë është hajde të t'ja punën edhe më dorëzo këtu identitetin tënë. Më dorëzo këtu dignitetin tënë. Dhe nga çdo vend pune për çdo rrogë dua përgjigjen për partin. Prandaj, të gjithë ata që sot janë në punë shtetit dhe i paguajnë përgjigje një partie të tepsisë pushtetit, një që do ta fitojnë në 25 qershor, nuk do kenë më nevojë të paguajnë përgjigje të imponuar nga rroga e tyre.